Komiteti Teknik i Ekspertëve bëri të ditur se rritja e numrit të prekurve nga COVID-19 nuk është shumë e madhe, por shqetësim mbetet fakti që në dy javët e fundit po rriten infektimet në moshat 15 deri 24 vjeç. Kjo i ka bërë të marrin vendimin që universitetet të vijojnë mësimin online deri në një urdhër të dytë. Duke patur pikërisht interaktivitet dhe grumbullime të grup moshave në salla në universitete, do të kemi edhe një rritje të numrit infektimeve. Pra kjo na çon ne drejt një vendimarrje, ka çuar ekspertët drejt një vendimarrje, e cila është në vlerësim. Besoj që dhe universitetet tashmë kanë patur kohën e nevojshme për të përgatitur pikërisht dhe platformat online në funksion të mësimit studentesh. Komiteti nuk ka ndryshuar oraret aktuale të qarkullimit të njerëzve dhe të funksionimit të shërbimeve të ndryshme, ndërsa ka vendosur që të shtyjë pezullimin e fluturimeve me Britaninë deri në një shkurt. Komiteti ka marrë vlerësim që fluturimet me Britaninë e Bashkuar do të mbeten të pezulluara deri në datën një shkurt. Dhe më pas do të kemi një rivlerësim të këtij vendimi për këtë periudhë. Ministria Mana Sterliu dha detaje në lidhje me dozat e vaksinës që pritet të vinë nga marrëveshja me Pfizerin dhe platformën COVAX. Javën tjetër, qeveria do të bëjë publike se kur do të mbrinë 500.000 dozat e platformës COVAX. Shpresojmë fort që java e 3 janare të jetë mbritja e dozave të para. Do të fillojmë pra në janar me 10.750 dozat e para, në shkurt me 30.000 doza dhe ne jemi tashmë impenjuar për të vaksinuar vetëm nëpërmjet platformës së COVAX-it po mbi 500.000 qytetarë. Ekspertët bëjnë me dije se deri tani në vendin tonë nuk është identifikuar asnjë rast me mutacionin e ri të virusit SARS-CoV-2. Ndërkaq, ministria e Shëndetësisë komentoi edhe rastin e sanitares në Spitalin Shefqet Ndroqi. Ajo njoftoi se është ngritur një grup pune për të hetuar, teksa fton gjithkënd për të raportuar parregullësitë në platformën për bashkëqeverisje dhe në numrin jeshil. Do të kryej gjithashtu një investigim të plot administrativ dhe verifikim të çdo akuze në spitalin COVID-2. Toleranca do të jetë zero në çdo strukturë dhe ndëshkimi do të jetë maksimal. Kam një thirrje këtu për të gjithë qytetarët. Mos bini prej askujt. Informoni autoritetet nëse ju cënohet e drejta për shërbim.